Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet çdo qytetari të tregoj kujdes të shtuar në çdo ambient, në ambientet e punës apo në ambientet e shërbimeve, për të respektuar masat e higjienës, distancën fizike, shmangjen e kontakteve dhe vendosjen e maskave kur nuk është e mundur ruajtja e distancës. Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i drejtohet çdo biznesi apo sipërmarrjeje të bashkëpunojë në kufizimin e përhapjes së COVID-19, duke respektuar protokollet e sigurisë për të ruajtur shëndetin e qytetarëve. Ju njohim me të dhënat e 24 orëve të fundit dhe situatën epidemiologjike në vend. Në 24 orët e fundit, një 70 vjeçare nga Durrësi ka ndëruar jetë në spitalin infektiv, me gjithë mjekimin intensiv dhe përkujdesin e mjekëve. 70 vjeçarja e prekur nga COVID-19 vuante nga një formë rënd e leukozës. Ministria Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllimet familjes. Vijon të ketë shtrime të reja të qytetarëve që kanë nevojë për trajtim spitalar, duke përfshirë dhe moshat e reja, 30-40 vjeç. Aktualisht në shërbimin infektiv po trajtohen 63 pacientë, 7 prej tyre në terapi intensive dhe 2 të intubuar. Gjatë 24 orëve të fundit, janë kryer 320 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19 dhe janë konfirmuar 53 raste pozitive, kryesisht raste të reja, si dhe kontakte të rasteve konfirmuar më parë pozitiv. Lajmi mirë është se 24 orët e fundit janë shëruar 12 qytetarë, duke e çuar në 1126 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë. Shpërndarja gjeografike identifikuar dhe pozitiv në 24 orët e fundit është si Vion: 26 të prekur në Tiranë, 6 në Shkodër, 5 në Kruj, 4 në Vlorë, 3 përkatësisht Fier dhe Pogradec, 2 Kukës dhe Lezhë, 1 rast në Durrës dhe 1 rast në Përmet. Në vendin ton aktualisht janë 722 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Durrës.